është theksaduar ditën e dishme nga Belgjika Leonard Duka, një personazh i njohur i botës së krimit. 37 vjeçari akuzohet nga SPAK për vepra të rënda kriminale. Prej një viti e gjysma ai ishte arrestuar në Belgjik, ndërkohë që në Shqipëri ishte shpallur në kërkim nga policia. Protesta e dishme e banorëve në autostradën Thuman-Kasharu u shoqërua me përplasje fizike mes qytetarëve dhe policisë. Drejtori i drejtorisë së policisë rrugore Altin Qato u pa teksa goditi me shpull një qytetar, më vonë u njoftua pezullimi i tij nga detyra. Vendi ynë renditet i fundit për sa i përket pastërtisë së ujërave të Bregdetit, sipas revistës Forbes, listën e kryeson Kroacia dhe më pas vijon me Çipron dhe Greqinë. Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ këtu në TVAD dhe u. Protesta e dishme e banorëve në autostradën Thuman-Kasharu u shoqërua me përplasje fizike mes qytetarëve dhe forcave të policisë. Drejtori i drejtorisë së policisë rrugore Altin Qato u pa teksa goditi me shpull befasisht një qytetar, më vonë u njoftua pezullimi i tij nga detyra. Për herë të tretë radhas, i banorët e zonës përreth autostradës Thuman-Kashar kanë dalë përsëri në protestë të premten, duke kërkuar edhe një herë akses në rrugë. Numri i protestuesve ishte i lartë, gjithashtu vihe re dhe numri i lartë i forcave policore dhe njësi speciale. Ata kërkuan nga autoritetet që të sigurojnë një zgjidhje për aksesin e tyre në autostradë, pasi ndërtimi i saj ka bërë që rruga e vjetër të mbetet e papërdorshme. Gjatë protestës tensionet u rriton dhe banorët u konfliktuan me policinë. Videot e siguruara nga redaksia jon tregojnë qartë se dhuna e policëve ndaj banorëve që kërkojnë të drejtën e tyre është e pajustifikueshme. Një efektiv policie u filmua duke e hapur krahun dhe duke i dhënë një grusht protestuesit. Gjithashtu edhe drejtori i drejtorisë së policisë rrugore Altin Qato është bërë protagonisti i një incidenti të rënd gjatë protestës së dieshme. Ai është parë duke ndjerë një qytetar të rinë nga makina dhe duke e goditur atë me shpull. Pas kësaj ngjarje të rënd, drejtori i policisë rrugore Altin Qato u shpëzulluar përkohësisht nga detyra. Ndaj tij mësohet se ka filluar një hetim disiplinor për shkelje të rënda dhe diskredituese, ku pritet të verifikohet sjelljet që ai ka bërë. Ky hetim do të ndiqet edhe nga agjencia e mbikëqyrjes policore. Në një reagim zyrtar, policia e shtetit tha se dy qytetarët të cilët u shoqëruan në polici për mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë, po udhëtonin me mjetin e tyre në drejtim të Tiranës dhe janë konstatuar duke kryer manovra në rrugë dhe duke kundërshtuar dhe ofenduar punonjësit e policisë rrugore. Është ekstraduar ditën e dishme nga Belgjika Leonard Duka, një personazh i njohur i botës së krimit. Prej një viti e gjysma ishte arrestuar në Belgjik, ndërkohë që në Shqipëri ishte shpallur në kërkim nga policia. Leonard Duka, personazh i njohur i botës së krimit në Shqipëri, është ekstraduar nga Belgjika në vendin tonë. Në forcat e rrepta sigurie, ai u mor nga aeroporti Nën Tereza dhe u dërgua në Qeli. 37 vjeçari akuzohet nga SPAK për disa vepra të rënda kriminale, si vrasje me dashje kryer në bashkëpunim, mbajtja pa leje dhe prodhimi e armëve shpërthyese dhe municionit, sigurimi i kushteve për vrasje, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Ai ishte arrestuar për një vit e gjysmë më parë në Belgjik, ndërkohë që në Shqipëri ishte shpallur në kërkim nga policia. Një nga ngjarjet ku Duka rezulton organizator është ajo e vrasjes së Santiago Malkos në gusht të vitit 2019 në Tiranë. Duka njihet si armik i betuar i Ervis Martinajt, për të cilin shpesh thurte plane për ta vrarë. Puna me një sportel në doganën e Kakavijës ka sjellë rradh kilometrike. Qytetarët thonë se kjo dëmton imazhin e Shqipërisë si një destinacion turistik. Një situatë alarmante është raportuar në doganën e Kakavijës, ku pala greke po operon vetëm me një sportel. Ky fakt ka shkaktuar një pritje të gjatë dhe kaos për qytetarët që udhëtojnë drejt Shqipërisë. Shumë prej tyre janë detyruar të presin me orë të tëra për të kaluar kufirin, duke shkaktuar frustrim dhe zemërim. Një qytetar shqiptar i cili ndodhi në radhë ka filmuar situatën dhe ka ndarë video në rrjetet sociale, duke shprehur shqetësimin e tij për këtë situatë. Ja çfarë bëhet në doganën e Kakavijës, pala greke me një sportel. Të gjithë këta janë drejt Shqipërisë, me hotelet bosh dhe plazhet bosh. Shikojeni, Shqipëria e bojkotuar nga turistët, thot shqiptari në videon e tij. Situata është përkeqësuar nga mungesa e doganierëve në sportele. Shumë udhëtar janë indignuar nga vonesat e papranueshme dhe shprehen se këto pengesa administrative po dëmtojnë imazhin e Shqipërisë si destinacion turistik. Yeah.
Vend 2 në renditjet e fundit për sa i përket pastërtisë së ujrave të Bregdetit, sipas revistës prestigjioze Forbes, lista kryesohet nga Kroacia e më pas vjen Kipro dhe Greqia. Shqipëria renditet e fundit për sa i përket pastërtisë së ujrave të Bregdetit. Së fundmi, revista prestigjioze Forbes ka publikuar një raport ku renditen 23 vendet, duke nisur nga vendi me ujrat e detit më të pastër deri tek vendi me ujrat më pak të pastër të detit. Listën e kryeson Kroacia, e cila ndodhet në vend të parë dhe pasohet nga Kipro, Greqia, Slovenia dhe Belgjika, ndërsa Spanja ndodhet në vendin e 8, pasohet nga Malta, Portugalia dhe Italia. Franca, një destinacion gjithashtu i frekuentuar, ndodhet në vendin e 16. Vendi me ujrat e detit më pak të pastër është Shqipëria, e cila renditet në vendin e fundit të listës. Ky lajm është shqetësues për qytetarët dhe ekspertët e mjedisit, dhe autoritetet vendore duhet të marrin masa për sigurinë e ujrave ku çdo vit lahen mira pushues. Rezatimi i antenave 5G të vendosura nga kompanitë celulare është i rrezikshëm. Ato vihen re në taracat e pallateve, në afërsi të shkollave apo edhe të spitaleve, duke u kthyer në një kërcënim serioz për shëndetin e banorëve. Në kohën kur rastet e sëmundjeve me kancer janë rritje gjithnjë më shumë si pasojë e ekspozimit ndaj substancave kancerogjene dhe kimikate si tymi i duhanit, azbesti apo ushqimet e përpunuara, një tjetër faktor që shkakton sëmundje të rënda është edhe ekspozimi ndaj niveleve të larta të radiacionit ionizues. Po flasim pikërisht për antenat që qëndrojnë mbi kokat tona dhe ne qytetarët nuk i vëmë re ose nuk i kushtojmë rëndësi. Antenat 5G u krijuan si rezultat e nevojës urgjente për komunikime të shpejta, por pasojat shëndetësore dhe mjedisore janë të rënda. Po kush i kontrollon këto antena? A merret një leje për vendosjen e tyre në taracat e pallateve? Cilat janë kriteret e vendosura nga normat ndërkombëtare për instalimin e tyre? Cili është roli i zyrës për mbrojtjen nga rrezatimi në vendin tonë? Sistemi 5G është një rrjet ujgjik wireless që vepron në spektrin 60 GHz. 98% e energjisë transmetuar 5G të dosiset nga oksigjeni atmosferik, i cili ndryshon vetit orbitale të elektronave të molekulave të oksigjenit. Ajo çfarë trupi i njeriut merr janë dy molekula oksigjeni, të lidhura së bashku me elektronet që ato ndajnë. Kur molekula e oksigjenit goditet nga një val 5G 60 GHz, këto val ndikojnë në vetit e rezonancës orbitale të atyre elektronave të përbashkëta, që lidhen me homoglobinën e gjakut tonë. Në kohën kur oksigjeni është ndalur, ai nuk lidhet më me hemoglobinën dhe mioglobinën, dhe për këtë arsye nuk do të jetë në gjendje të transportojë oksigjenin në mitohondrinë e qelizës. Duke qenë se truri është organ i trupit më i ndjeshëm ndaj mungesës së oksigjenit, mosmarrja e mjaftueshme e tij do të shkaktojë hipoksi cerebrale. Rrezatimi i antenave është i lartë dhe i rrezikshëm. Në rrugët e kryeqytetit, aq më tepër në afërsi të shkollave dhe spitaleve, ka prani të këtyre antenave. Në shkurt të këtij viti, është miratuar vendosja e tyre nga dy operatorët celular në treg, por edhe pse është zhvilluar një konsultim publik, asgjë nuk është bërë e njohur apo në dobi të qytetarëve. Disa vende kanë ndaluar ose kufizuar teknologjinë 5G kryesisht për shkak të shqetësimeve që lidhen me rreziqet e sigurisë kibernetike, tensionet gjeopolitike dhe shqetësimet shëndetësore dhe mjedisore. Në Antartid, gjatë muaj të kaluar, temperaturat janë rritur mesatarisht me 10 gradë Celsius mbi vlerën normale. Kjo u përshkrua si valë të nxehtit rekord. Shkencëtarët kanë parashikuar se efektet më të rëndësishme të ndryshimeve klimatike do të jenë në rajonet polare. Në Antartid, gjatë muaj të kaluar, temperaturat janë rritur mesatarisht 10 gradë mbi normalen dhe u përshkrua si valë të nxehtit rekord. Globi ka përjetuar 12 muaj ngrohtësi rekord me temperatura që dekalojnë vazhdimisht rritjen 1.5 grad mbi nivelin paraindustrial, që është cilësuar si kufiri për të shmangur ngrohen globale. Prej kohë shkencëtarët kanë parashikuar se efektet më të rëndësishme të ndryshimeve klimatike do të jenë rajonet polare, dhe ky është një shembull konkret. Hera e dytë që rajoni i goditet nga valet e nxehtit, hera e parë ndodhi në mars të vitit 2022, duke shkaktuar shkrirjen e një pjese të shtresës së akullit në madhësinë e Romës. Zonja dhe zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë me Ruta Kofshin.